11 muaj Zoti na falt. Vllaze motër, mos mbosi devocion në xhami kot. Se ke bëj gjinafe ti e unë që po flasë të gjithë. Gjithë që jemi bashkë kemi bëj gjinafe. Mos mbon tani sikur ti dhe Xhebrail Emini keni qenë pa gjinafe. Unë se boj, as ti s'takon me e bo. Kullu në Adem khataun, çdo mirë Ademit është gabimtar. Men khama Ramadan e imanën u ihtisaban. Kush hyn në Ramazan dhe jep Ramazanit hakun që meriton. Pra që i larguash nga ushqimi, nga pija, nga bashkëshortja deri për akşam dhe gjithë Ramazanin nga falë të këqija, nga veprat e këqija, nga çdo gjë e keqe. U ihtisaban dhe llogarit dhe thot i madhi Zot 11 muaj e kam tepru. Do m'falim Ramazan. Tha ja fal Zoti gjithë gjinave të jetës. Thoja njerëzimit këtë. Se 11 muaj na kam plagos gjinafet, ato që janë në Islam i ka shkatrur gjinafi me themel. Ramazani është shpëtim. Ramazani është dritë, Ramazani është mirësi, Ramazani është virtyt, Ramazani është jetë, Ramazani është jetë në kopë gjenetit një në varët, Ramazani është begatia e madhe në ditë gjykimit, lësoj me forhëtan, tha i që agjeron ka dykzime një niftar dhe një kur takojt madhin Zotin që ofshim falë. Si ke mëndu me taku Zotin tonë pa agjerim, jo.